Qyteti që është rënditur nga protestat, më në fund po merr pjesë në votime. Qendrat e votimit në për Hong Kong pan pjesëmarrje të mëdha të dielën herët me votuesit e etur për të thënë fjalën e tyre pas disa muajsh protestash dhe trazirash. Votuesit po zgjedhin anëtarë të Këshillit të Qarqeve, të cilët në të vërtetë nuk kanë as shumë pushtet. Arsyeja kryesore që këto zgjedhje janë të rëndësishme është se janë zgjedhjet e para që kur filluan protestat antiqeveritare 5 muaj më parë. Në orët e para të mbrëmjes të së dielës, sipas shifrave qeveritare, pjesëmarrja e votuesve dukej se ishte dyfishme e madhe se në zgjedhjet lokale të vitit 2015. Kur nuk kam parë ka shumë njerëz, janë shumë votues. Në mbrëmje shumica e radhëve të gjata në qendrat e votimit u fashitën, por trotuaret aty pranë ishin të mbushura me kandidatët dhe mbështetësit e tyre që mbanin parola në përpjekje për të bindur kalimtarë që të votonin. Jam lodhur, por mendoj se është shumë rëndësishme të luftosh, thot një votues i cili priti rreth një orë për të votuar në mëngjes dhe pastaj doli vullnetar për të treguar mbështetje për një kandidat pro-demokracisë në qarkun universitar. Policia premtoi një prani të madhe të forcave të sigurisë në qendrat e votimit, por jashtë shumë qendrave votimi nuk pati një prezencë të dukshme policore. Në disa qendra të tjera kishte automjete me forca të gatshme policie. Nuk ka patur njoftime për përplasje të mëdha. Këto zgjedhje janë të rëndësishme edhe për një arsye më pak të dukshme. Megjithëse anëtarët e Këshillit të Qarkut nuk mund të miratojnë ligje, ato ndihmojnë në përcaktimin e përbërjes së legjislaturës së Hong Kongut dhe madje ndihmojnë në përcaktimin e shefit ekzekutiv të qytetit. Shefja e tanishme ekzekutive, Carrie Lam, ka mbështetjen më të ulët të përkrahjes së banorëve, ndërsa shumë anketa tregojnë se protestat mbeten popullore. Votimi i së dielës do të ndihmojë të përcaktojë nëse kjo është e vërtetë.